nuk u zon, nuk e ki, Leran, nuk e ki ti komoditetin, kundër Spanjës, ti me dojë, me thonën, unë jo ma jo, ty dominoj. Jo dominoj. Pavarësisht. Jo dominoj. Kështë përthot me dominoj. Hajë të regon ti. Me reziku më shumë. Me reziku më shumë. Cila është, qa menoni, ta është për, qysh më dështë me reziku? Po, hajë. Hajë të regon një mu, qysh do të me reziku? Që unë e për të regon qysh do të me reziku? Kombëtarja shqiptare edhe në letër nuk ka qenë favorite. Jo, vetë jo, është prit, është prit, çe tash lema tash qellaj, lema tash qellaj. Po jo, jo, ti ka thënë çfarë do të më bëj, çfarë ishte? Që unë po tregoj. Që unë po tregoj në vorë probabilitetin se si kishte mundësi. Ti të tregoj më kështu. Po çfarë do po ti apo do më lënë fola jo? Po të po fani dhe prit. Unë po thamë se ka qenë kontaktet minimale me topin. Kontaktet minimale, se është prit që nuk ka më dominues në pozitën topit. Ato momente që i ka pas me top, është dashur me pas lojtar më të shpejt përpara, cilët janë lojtarë cilët e njihin thellësinë, edhe me orën shprehje me finalizu. Kjo ka qenë strategjia e vetme. Nuk po them se me pasni Arber Hoxha e kishim dominuar në tërësi lojën, e kishim pas posedimin e topit, kishim qenë superior ndaj kombëtarëve të Spanjës. Asesi. Arber Hoxhën shumë marrë me përdor... topin se sa që e ka fituar pa Arber Hoxhën. Kjo është një kalp se nuk mundesh me marr diçka edhe me lojë, se kjo është ekuilibër sa ka funi lojën lojtar të mos shumë të objektor të ekuilibër që apo kupton? Po sa që sa po mënohet ta shpjegoj. Jo, mos e nevojë mas të kusoni di, unë kuptoj, vetëm një pikë fushë. Ndërtimi, ndërtimi i një skeme, një modelit lojë bëhet në dy faza. Në fazën si e në bën ndërtimin aksionit, bravo. Dhe në fazën si mbrohësh. Alo pa përfunduaj po bravo. Po pajtohet alo pa përfundu. Ngoja një arsana shtafa ka vetë. Nuk ta përfundu. Kërka kërdinu para emisionit. Po të lezë në time nimi. Jo, që futbolit dhe kërsh. Unë të vetë aty, unë të vetë aty. Qysh po? Vesh një diçka të regoma që ishtë dasht me bo. A ishtë dasht me bo presin të lartë, për me fitu tobe, për me zonë kundështari. Jo, mbrojtjet mesme. Mbrojtjet mesme. Po që ashtë të e boni Shqipnija? Asës si presin të lartë. Po për Shqipnija tërë... Me presin të lartë, kualifikime e dryshe. Po njerë e ka presu lartë, u mërë topi mes linja dhe dhe mërë ngo. Ta shme në të sak shumë mujtë me marë nane se i shkon t'i kush pati. Qilon dhe pak vetëm pak hapsirë se ja ka njës më butë nërvës trajnirë e së shmë. Jo me ljo shkone, unë e ko marë e këshyra lojën, bisedu, më pëndi gjaj, kod të ahet gjithë qysh, po, a volja së folja. Rrë dhe ahet. Po. Jemi t'u folë për disa gjana cilat Beka i shpjegoj mirë, po Arber ka dhe disa gjana cilat duhet me u thonë. Edhe Lëriku po thot ka pak drejt, thuja edhe këto orë. Detër Silvinio, detër Capello, kush do qit është, jemi ty fol për diçka që kemi për cilë. Po kuptova. Nëse i ke luajt lojë miqësore paralës kampionat, edhe i ke provu forma tjera të lojës, pse s'po të guxim asnjënën prej tyre me përdor këtu. E para, e dyta, unë mendoj që këto e mrapshta ka qenë loja me Italinë. S'ka ekipë dhe trener në botë që s'ka qef me fillu lojën mas 30 sekunda e me 1-0. Ama me u këthy në 40 sekund, të 16 metrësh edhe me prit aty tankohën, është iluzore, adin kunder kujtë pëllun, kunder italianve që e kanë zbulu Katanaçën. Se adin që shtojnë, a i hojni që i thënë kjerët, në fund përfundën fabrikët kjerëve. Se e marim për me punu, mos me avthuj mu kjerët. Ama ku ke pati që mund është mi abo Italisë 2-0, që kjo është filozofia. Jo mërë ja bënë, jo ja bënë, me një loj, po jo sa di gushin italianët. Po dhëtë një avshuna. Po jo e kuj librat, këtë në teori. Jo, kjo është realiteti që është funksionon futbolit, Leran. Tash t'i dalim të Gjermania, zbisa po më kërë një rënda se tjere që është funksionon futbolit. Realiteti Italia ka qënë dër ekipët ma fort të ambut, të ashtu kështë. Që sa ka njësë kërë kampionat, edhe dy dit kryhën rëndi i parë, nuk ka njeri në për krejt studiot që se ka qënë qëllë Gjermanin. Qëka ndodhi dje? Po, kërë... Qëka ndodhi dje? Qëka ndodhi dje? Pse rënë në ujë gjitha ato teori? Pse? Sepse Zvicra e... Aaaa, okej. Spanja e ka posë të kvalifikimin gjerë. Spanja e ka posë të kvalifikimin gjerë. Bilen gjerë djaftë e ka posë. Futbolin e ka posë. Futbolin e ka posë. Futbolin e ka posë. Që sështë paragon se Zvicra dhe Gjermania nuk munden mu krasu, Shqipria s'munden mu krasu me asë njone. Jo, jo, s'pe krasojnë ato. Pasë Zvicra. Po folë mënyrë absolute, që diçka që ka është në teori, nuk mundet me ndryshu praktika. E ndryshën.
e ndryshojnë karakteristikat e një lojtari, e ndryshon fati, nuk është gjithçka shprehje numerike. Këta e posedojnë topin kaç përqind, këta kanë me fitu. Me pas lujt me këtë skem, kishin hub 4-0, nëse lujnë me këtë skem, lujnë 2-0, se ky është strategu më i madh i botë, ky e din se ka skautu. Jo, jo, no. Ato janë teori që bohen në rregull, po mujnë me ndryshojnë. Sa ne çka i kena thonë. Ne jemi ndryshuar, ke pen me fitu. E bënën ti që Zvicra, nuk bonin ndryshime në skem të lojës për me marrë maksimumin. Po, kjo.